Vjera e kësaj motrës ka dëshirë mu falë, por nuk di as gjë prej sureve, as el fatihan, elhamdulillahin, as e tejatin, as kur gjë tjetër. Tash, qka me bo, thëtë, vazhdojnë pytja, thëtë, a mu falë bashkë me ta. Po, banë mu falë bashkë me ta. Fillim ishte elhamdulillah që ajo ka vendosë mu falë, mos ja bëni bajat, sepse Allah është i mëshirëshëm edhe di gjendin e se cilit rëbë, edhe edhe njetin e se cilit besimtar. Pra, nëse nuk di vetë, atër qoftë duke mësu ju, mu falë me ta bashkë, edhe me lexu me zonë se ajo e dëgjon, ose nëse di shkrim lexim me marrë me një letër më të madhe, me ja shkru elhamin, qoftë me majtë në dorë, ose me lonë në tokë, ose dikun që, ose me një telefon, që ajo me pas një, dikun një mështetje që ka daldal me fillu spaku me u shliru namaz. Kur shlirohet në levizet e namazit, fillan dal ga dal, pas edhe me u shliru në mësimin e sureve. Edhe nëse nuk i mësën kret, për shkallë i mësën 2-3 jetet e parët fatihas. Pas taj shkën të mësu Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil A'la, etjer, etjer. Pra, mësë ja bani bajat edhe mësë ndaloni nga namazit. Qështë mundëni me ndihmu, ndihmani, elhamdulillah që për i bjanë Allah në sejde, dhe elhamdulillah që Allahu e ka letu dhejnë maksimum veç gjanë arsye ajtë që zda. Se ajtë që da gjithmonë ka alternativë. Allah në bëftë sinqertë në dinin e ti. Amin.